Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry ka kritikuar Sudanin për dënimin e një gruaj e të krishter për shkak të eqes dorë nga islami. Kerry u ka përthire autoritetetve në kartum që ta lejën gruan që të ribashkot me familjen e saj dhe të shfugjizoj ligjit që ndalojnë muslimanët nga konvertimi. Meriam Jaha Ibrahim Ishak, e cila ka lindur nga një baba musliman, është dënuar me vdekje më 15 maj në bas të ligjit të shëriat, të cilë është në fuqi qështë në vitin 1983. Ishak është martuar me një të krishter nga Sudan në Jugor dhe ka dy fëmi.